Allahut i takon pasuria, fuqia dhe lartmadhëria. Gjithçka është pronë e tij. I kujt është pushteti sot? I Allahut, i atij që është një, i fuqiplotit. Allahu është bamirësi dhe mbrojtësi. I tij është pushteti absolut. Po ashtu nga ai të vjen shpëtimi, pasurimi me dashuri dhe vepra të frytshme. Dhe çdo të mirë që keni, ajo është prej Allahut. O Zoti ynë, na i zbut zemrat, na shndërro tmerrin e brengave në hare, na bëj sypatrembur kur na kaplon frika. O Zoti ynë, freskoji shpirtrat tanë me bindje të paluhatshme dhe shuaje prushin e shpirtrave të ndezur me ujin e besimit. O Zoti ynë, largoje prej nesh mërzinë dhe pikëllimin.